Nesër Federata Gjuhëtarëve marrë Shqipërisë në orën 11 organizon një protest në Tiranë. Me rastin e prej ligjit që po pregatit qeveria me mbyllë gjuhëtinë edhe 5 vjetë. Qanovësat. Ashtë të prej që patitëm Qanovësat. Unë kishe pregatit një parullë për nesër në orën 11 në Tiranë, ku i kërkoj kërministrit të hapët gjuhëtia, të majnë fjallin që ka dhanë, se me datën 31 mars do të përfonojnë monitoriumi, a i nuk da me majtë fjallin, a unë të kishë shkru në parullë. Shkodra kërkon të hapët gjuhëtia. Maja e fjallin që gjithon, zoti kërministrë, pa në burë. Që ju tha? Atë parullën nuk lanën me shu, punojësit e shërbimit, shikot dhe të policisë, ma kapen përdush me forës ma hegen. Kja është një turpë. Kja është një shkelje të drejtave të njëri. Ata shkelin ligjin, kurse unë ja. Unë ashtë nuk bana një grumullim të padishim të, ashtë nuk ishte nëjë parullë kundrejt kërministit. Thjesht, mi kujtu e ti, që maja fjallet për të në hapë gjutit. Okej, në regullë.